Blektorët të cilët në bashtojnë dhi mund të përfitojnë ratësat të pastrat të, të tyre pra në qendrës e transferimit të teknologjive bujqësore. Kjo pasi sezoni i pjellive është drejt fundi dhe më pas njës shpërndarja e reproduktorve me vlerat të lartë aratësore për blektorët e interesuar. Drejtori Sotira Shankula bën me dije se aktualisht në sezon pjellish janë vetëm dhit dhe është duke shkuar drejt përfundimit si proces nërsa është realizuar në masë 90%. Pjelloria si pas ti është realizuar 198% 100%, ndërsa tek bagtitë tjera që mbashtohen pranë kësaj qendre, ky proces ka përfunduar dhe brenda pak ditësh pritet të nisë shpërndarja, ndërkohë këshillohen blegtorët që të mos kryejnë asnjë lloj vaksine tani që këto bagti janë në sezonin e pjelljeve, ndërsa shton se një masë e rëndësishme është mbajtja pastër e ambientit dhe një kujdes i shtuar tek qingjat për dezinfektimin e kërthizës që të mos infektohet dhe mos mbart mikrobe, çka do të sillte dëmtim të gjendjes së tyre shëndetësore. Tek bagtitë e tjera të imta dhe gjedhi mund të kryet vaksinimi me galaksin. Në qendrën e transferimit të teknologjive bujësore mbashto e mbashtojnë 400 krejrë baktisht të imta, duke përfshirë disa loje racash përfshirë dhe ato autoktonet, si dhe redh 20 krejrë lopësht të racës taranteze e cila njetë për prodhim të lartë qumshi dhe mishi.